Artistët e teatrit Aleksandr Mojsiu në Durrës rrëfejnë gjendjen shëndetësore të aktorit të njohur Guljem Radoja, i cili prej dy javësh e gjysmë qëndron i shtruar në spitalin e Durrësit për shkak të COVID-19. Të shpresojmë shumë që është drejt të rikuperimit. Është e vërtetë që të gjithë në raste të tilla jemi ndjerë të përfshirë edhe për njerëz të cilët ndoshta nuk i kemi parë shpesh dhe nuk i njohim. Këtë rast ndoshta është pak më i veçantë pikërisht sepse është njëri me cilët lidhet dhe bashkëngjitet e gjithë kujtesa e një kombi, kujtesa e disa brezave. Dhe ndoshta kjo e bën situatën të delikate. Unë shpresoj ashtu si të gjithë, impakti ka qenë shumë i madh dhe në njerëz dhe gjithë kjo energji e bukur lutjeje do thoja, sepse në këtë moment është të shumë e vështirë thuar diçka më shumë. Shpresoj që të kthehet të gjitha në një energji për ta shëruar atë. Për fatin e mirë, kemi marr lajme të mira që është drejt përmirësimit. Ne nuk kemi themi tjetër, solidarizohemi dhe urojmë që ti të shërohet sa më shpejt e të lutemi për të. Të gjithë si trup kemi qenë shumë të shqetësuar për gjendjen e tij shëndetësore. Por unë tani që po vi në punë, takova një familjar të Guljemit dhe më tha që parametrat janë duke u përmirësuar dhe gjendja është më e stabilizuar. Kështu që shpresojmë që të rikthehet shëndoshe mirë. Do kohën e vetë, por me besim që do bëhet mirë. Ndonë se këto ditë, kolegët artist kanë apeluar që Guljem Radojës të jepet mundësia për kurim të specializuar jashtë shtetit, aktualisht ata pohojnë se gjendja e tij shëndetësore nuk ja mundëson këtë. Ajo që dua të theksoj duke folur dhe me djalin e Guljemit, me Redin, është që është i befasuar nga një lloj përkujdesje maksimale nga gjithë stafi mjekësor. Nga ana tjetër, janë duke i gjykuar nëse do të jetë i aftë për të lëvizur apo jo për ta çuar në një po themi ambient më të specializuar ose le të themi më të avancuar. Por për momentin me ç'na thon, situata është tetë e vështirë për ta lëvizur. Artisti Guljem Radoja u lind në Shkodër. Studimet e larta për dramaturgji i kreu në Institutin e Lartë të Arteve. Ka luajtur në të gjitha skenat teatrore në vend, por angazhimet e artistit nuk kanë qenë të pakta veçmas në kinematografi, si inxhinieri tek filmi Gjurma, e mëtej Stefan Bardhi te Mësojtoria apo Petronin i Luarasi te Kush vdes në këmbë. Është nderuar me titullin Artist i Merituar.